Tani, opozitat ashtu e qojnë në pozitën për herë në çdo vend botës. Por unë mendoj këtë. Duke qenë anglezët, si gjithë ne të tjerë, të lodhur gjatë gjithë këtij viti nga pandemia, besoj se ata do kanë pas një dëshirë të festonin festat vitin e ri më shumë se se vitet e tjera. Dhe qeveria, besoj unë, qeveria angleze do ketë menduar që këtë vit do bëhet nami, si ata kafshët që lëshohen nga zinxhiri, le të them. Dhe për të bllokuar një lëvizje të tillë masive, sepse ata nuk janë senat, ata lëvizin në pushime, lëvizin në hapësira nga qytetin, qytet, po. Që janë hapësira shumë të mëdha, ja, jo ne që jemi një vend i vogël. Besoj se kjo ishte ajo që ka ndashur ata të parandalojnë. Jo, s'ishte, ishte një dhënë më e rëndësishme që kanë thënë. Që thonë ekspertët, ky nuk është një virus më i rrezikshëm. Jo, nuk ishte kaq i përgjithshëm Mariamas. Mariamas ishte lidhur me infeksionin. Infeksioni nga 100 për 100 mijë banorë në javën 41 vajti 400 në javën 50. Ato u bazuan te këto dhëna të transmetimit të infeksionit. Ju të do bëhet se sa se shkoi gati mbi 3, mbi 3 shifra. Pra shkoi nga 100 në 400 për 100 mijë banor. Shkoi mbi 3, e vërtetë është. Zakonisht qeveritë kur marrin masa